Buzë Ibrit është edhe xhamia e Ibrit. Xhamia e Ibrit Xhamia e Ibrit Xhamia e Ibrit Xhamia e Ibrit është e vitit 1777. Edhe dy vjet Xhamia e Ibrit i bën 250 vjet që është ndërtu ma. E kjo xhami është djeg me 2 maj 1999. Prandaj mandatin tonë të ardhshëm do ta rindërtojmë xhaminë e Ibrit. Ajo xhami është trashëgimi kulturore. Ajo është trashëgimi kulturore, të gjitha objektet e dëmtuara të trashëgimisë kulturore pa dallim ne do t'i rindërtojmë e rinovojmë për shkak se nuk duam të na zhduket e kaluara. Ne nuk duhet të kemi frikë nga e kaluara, ne krenohemi me të kaluarën tonë, edhe atë që është fetare, edhe atë që është jo fetare, krejt bashkë janë trashëgimi kulturore që duhet të renovohet e të mirëmbahet.